114 plus 1, apo? Dakord. 114 deputet janë dakord në parim, asnjë kundër, asnjë abstenim. Vazhdojmë me karton. Ky është akti që përmbyll një betejë 2 vjeçare. Një betejë madje më shumë se 2 vjeçare për dekriminalizimin e politikës, institucioneve shqiptare dhe administratës. Për fat keq, u detyruam që mos na mjaftonte gërma dhe fryma e kushtetutës, sepse kjo ndodh nga që vullneti politik jo thjesht mungoi, po ishte vullneti keq politik për të ardhur në këtë fazë. Kriminalët u morën për dore dhe u futën në politik dhe në administratë. Kjo që miratoi Këshilli për Rregullorin dhe Mandatet, siç kishte përcaktuar Kuvendi, është një projekt vendim shumë i detajuar, i cili nuk lë shteg në gjykimin ton që kriminalët t'i shpëtojnë qoftë ata që janë sot në institucione dhe ata që do vinë nesër për të kandiduar në zgjedhje apo për të emëruar nga dikush, as ata të kenë shtegun për të hyrë dhe as ata që duan t'i fusin të kenë alibin për të thënë nuk e dija, e mora dhe futa. Lëshove më së fundit tymin, se mbajte ngrehur 2 ditë. Ne shqiptarët si zakonisht, kur them shqiptarët, s'kan faj ata që na dëgjojnë, ne që jemi këtu në këtë sallë, kujtojmë se shpikim rrotën. Edhe opozitarët që janë këtu prezent, kujtuan se shpikin rrotën. Kur shumë letë, me që miratuam atë ligjin organik, si pas precedentit italian, mu të mirim dhe projekt vendimin e parlamentit italian, moto mos i që është, dhe që ne ua kemi depozituar që ditë e parë, unë nuk e di se qëfar kini tjerë në këtë projekt vendimin, me gjithë të unë jam ngritur këtu të them vullnetin politik të mazhorancës, absolutisht, po, por uroj dhe shpresoj që askush të mos ta bëjë objekt të konfliktit me kushtetutën e vendit, që në këtë hartim dhe tjerrje të madhe që keni bërë në këtë projekt vendim, na i hedh poshtë si shumë gjëra tjera. Por ajo që ndodhi, të nderuar koleg, kishte të bënte edhe me ardhjen këtu në parlament të një deputeti i cili gjakosi qytetar shqiptar të pafajshëm në derën e i komisariatit policisë. Kjo është kushti pa diskutueshëm që opozita të vazhdoj një jetë parlamentare normale, largimin efektiv të deputetit Prenga, i cili erdhi në seancën e kaluar për të votuar ministrat e qeverisë, dhe nuk ka akoma një akt të pastër ligjor që të ndaloj përfundimisht deputetin Prenga të vi këtu në parlament. Pa diskutim që është një arritje e madhe në përpjekjen të vështirë për luftën kundër krimit të organizuar me pushtet. Ju e vutre njeriu që mungoj në parlament, njeriu që me tërbim u larguar nga sala, ishte Edvin Kristaq Rama. Ishte kreu i meduzës së krimit të organizuar të Shqipërisë, sepse kishte dhanë me dhjetra dhe qindra zotime se ky ligj, se ky protokoll, se ky amandament nuk do të ndodhte kurrë. Edhe më shumë se bojkot. Jo, mos e quani bojkot, quajini më shumë se bojkot, se në mënyrë absolute do të thot më shumë se bojkot, të gjitha opsionet janë të hapura.